Nuk, apa ja. E kujton momenti kur nona u nis në spital? Kemi qenë gjumë. Po, kur e qoi nona, gjyshja ime, e qoi nonën teme, i e kina pas thone, e qoi në spital. Yeah. Na erdi shpi, tha, u bo nusja, tha me dy fmi, ka bo dy binjak. Po mirë, u gëzum. Po, qa ka tham ne, hem motër, tha kine ne i vla. Edhe u gëzum, si për motër, si për la, dve i gjelishim. Ju na të ko, ishit katër motra. Katër motra, pa vla. Pa vla. Pa vla. Si nonën teme i kanë vdek, nonë fmi kam tokë, fmi të parë, nonën teme i kanë vdek. Ndërkohë që prindrit kërkoni të kishin një djalë në familje, siç është edhe tradita në Shqipëri. Po, po. Fakti është se kanë kuptuar këtë traditë që fëmia i parë duhet të jetë gjithë një djalë. Hiku nona, ke treni ka lënë, ke maternitet i vjetru qujtë atëhere ke treni. Po, edhe sot e kësaj dite kështu është. Edhe sot e kësaj dite ka njel. Po. Edhe kur vjen dita me dal nona nga spitali, nën i e ime, i thon doktorit, bluzët e bardha, ç'fëmi ke? Kam katër vajza, thot, goca, thot. Po të shumë, ja. Goca ka linë shumë mirë me pesh. Na të regojt e nona ime, ja, me gjithë babë. Na të regojt edhe parë se vdisi, baba më ka 25 vjetë që më ka vdek. E në parë se vdiste, na të regojt e këtë histori për herë. Motres. Na të regojt e, po. Edhe linë këtë të ene, kur vjetë dite me dalë, i pësin të bluzët e bardha, thot, shumë mjekat. Mjekat, kam katër vajza. Po të shumë, ja. Kur e në shpia e në thot, mamun, thot, gocën, thot, që ti të dy nuk mund t'i mash, nga hem, nga gjeni ekonomike. Nuk ishin kushtet të mira. Pa. Në atë vitin 1970-ën. Pa. Ja ka një temin, hem vlajtën e motë, ja ka një bluzet e bardha. Mjekët. Mjekët. I vendosën emri. Pa. Majlinda, ja vendosën motrës. Pa. Baj mirë. Po ne i kena mirë, baj mirë e ka vllaj, ja ka një të cilët spitalit. Nëna dhe babaj e solën në shtëpi, pa. Vlajnë. Ndërsa, motra juaj u la në spital. Në e qënë direkt atje ata, në shtëpinë e fëmijës Shkodër. E fëmijë që u qytet qerta strofike Shkodër, në atë ka. Po, në atë vit. Po, në atë vit. Informacion të cilën mjekët ja dhanë prindërve. Po, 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 do të qëmë të filan vend, tha, në Shkodër. Që të kishin dhe mundësi takimi. Po, po, shkoshin. Tri herë e kanë taku. Tek shtëpia e fëmijës Shkodër. Tret, henë tret, e kishin lidh me funallat në breze poshtë, dur të për jashta. I kështë rralë baba im, si nga pas thonë lalë, gja atë gjomit, goca ju kështë hodhë. E kështë edhe kështë qesh. Ku shkojnë të anë i thotë, ku shkojnë rralë 4, a rralë 5, nuk më kujtohet, e ne e qesin këtë gjomit ta, këtë dritarja qerdhës. E ne sa e shëvë, thotë, baba im, thotë, baba im, shifte, thotë, si kur më qeshtë, thotë goca. E ne i kështë thonë, da në kanë dhonë urdhën, mos mu taku më kështë, thonë me fëminë. Po unë shta kom brektis që thonë baba, mi gjithë në onë. Ku shku mas se a dy jave, sa slan pizari, si ka vdek, ka qenë postjerë. U ishtë të i që bukën babës them. O, bërëm, thot, a ke fmi në Shkodër. Po, thot, ishtë një 100 metra lërgë, si Kodër kë. Ka arri të legron, thot, si ka vdek. A ta bim, thot, apo ta varrosim atje. E ne, nga jeni ekonomike, po? I thot baba, baba ime, qoj më rapë që leglonë, su i thot avarrosin atje. O no, thot, kështë vde goca, thot, në Shkodër, thot, i kom thonë me avarros atje. Pse më rinon, thot? Pse ku ke varros të nondin, thot, e varros që në të dhejten. E dhim shma. Ska ku të shkoj. Ndërkohë dhe mirë jeshtë në kërkim të binjakes. Pa, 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 ja i erë mi pru fotografit e vetë, sa e mora në telefon. E, kemi fotot? Pa. Motrat. Motrës, kam go... E qartë, foton e Majlindës ju nuk e keni, po do më ndimo shmua, do më japë shmua foto që të mundohem t'i nxjerë edhe në kamër, po, ulu, ulu, dhe ti do më të rëgosh, se kush ka dalë në këtë foto? A jam me kostum kafkne, është motra dytë. Po? A jam me fustane kuqe, do mundohem edhe... A jam me fustane kuqe jam unë, a jam me fun me pika o motra parë. Motra e parë. Motra e parë. Motra e madhe. Po, motra e madhe. Po? Nona ime. Kjo është nëna juaj. A jam me Shami. Ajo me shamin e bardhë, po? Po? Anona ime. Ajo, qënë im. Djali juaj, ndërkohë me këmishën e zesë, kush është? Ajo është bashorti im, që është divinë. Bashorti juaj, por kjo është nëna juaj, pikërisht zonja Hame. Hanme, Hanme. Hamne. Hanme. Ndërkohë kemi një foto bardhë dhe zi. Ajo, Miri, që o binjak me Majlindën. Kjo është binjaku, po? Besoj Miri është këtu në foto. Po, Miri, Miri është, të dy e fotot e Mirit. Të Mirit, janë që është binjaku i Majlindës. Majlindës.
motrës tjetër e cila kërkohet në studion e emisionit pa gjurmë nga gjithë familia Dedaj. Po. Në asa janë ashikon. Nuk dum asi gjo për e saj dhe të shofi jetën e vetë, po vetëm të adi se ka 4 motra dhe 2 vlezën. Asi gjo nuk dum për e saj. Dhe të mësoj që... Vetëm të mësojmë që është që. Ardhu në jetë me vlajnë, mirin, pa. Binyakët. Pa. Mos kujtoj se e kanë brëktis. Mësoj rënjët e saj. Mos kujtojnë se e kanë brëktis prindrit. Nuk e kanë brëktis. Po ashtu ishte rëthanat. E pa pasmja.